për ndryshimet zgjedhore, të mos të kalojnë në mënyrë të njëanshme, dhe pa përgjimin, po themi, të një pjesë të konsiderueshme të opozitës. Një gjë ta kemi qartë, Edi Rama kërkon shitblerjen e votave në parlament për të arritur objektivin e tij për të miratuar rregullat si do ai. Opozita këtë nuk do ta pranoj dhe normalitet të këtë parlament nuk do të ketë sa kohë rregulla kaq të rëndësishme do të vazhdojnë të ndryshohen në këtë formë. Ne sigurisht do të marrim vendimet tona, po ajo që është oferta jonë në këtë moment është fare qartë e thjeshtë e ndershme. Kërkojmë respektimin e një tradite 20 vjeçare, konsensualiteti bipartizan majorancë opozitë, e cila ka garantuar sukses. Edhe kur kodet zgjedhore në të shkuarën kanë patur probleme, përgjithësia është bashkëndarë dhe përpjekja për ta përmirësuar është bërë së bashku. Kjo do të jetë filli përçuesi i këtij procesi, sigurisht betejat parlamentare, interesat e ndryshme mund shtrihen kudo tjetër, por këto janë rregullat bazë mbi të cilën ngrihet një parlament, mbi të cilën ky vend mund zhvillohet në mënyrë normale, pra zgjedhjet lira të ndershme me rregulla të pranuara nga të gjithë. Përndryshe, është një kthim mbas më shumë se 20 vjeçar, ku një reformë zgjedhore si ajo e vitit 2000 e njëanshme, vetëm me votat e Partisë Socialiste, çoi në një konflikt të gjatë, detyroi një ndërhyrje të gjatë në kodet zgjedhore. Ne nuk mund ta kthejmë Shqipërinë aq pas në kohë, ne kërkojmë normalitetin më një herë. Që do të thotë? Duhet vetëm një vendim parlamenti që pranon normalitetin, atë që ka qenë në të gjitha vendimet e mëparshme, dhe ky Komision Reforme Zgjedhore fillon punën, shqyrton rekomandimet e Odirit, problemet që kemi konstatuar, i jep zgjidhje, sigurisht duke ngulur këmbë që parlamenti voton dhe aprovon me shumicë të deputetëve atë që miratohet me konsensus, pa bërë loje dhe truke si në vitin 2020, që konsensusi i 5 qershorit u shkatrua me ndryshimet e kushtetutës në mënyrë të njashme nga Edi Rama.